songs ever in my 5 years. Më më bëqenë ajo. Në ku ti thoni ju më falë, keni. Po pra gjelos, ajo më bëqenë dhe mua. Yeah, xelos. Më falë, nuk kemi bërë ndoj gabim kote fundit në djenin tonë. Nëse kemi bërë, na falni. Nuk keni asë njëri për të thënë falë. Nuk kemi bërë në i gabim në djenin ton, por nëse kemi bërë në falni. Qëtimi bërë. Qëtimi bërë, da. Por, por nëse jeni gjeloz, në isër do të luajmë këngën gjeloz. Pa, pra, se... Si është kënga? Sa ti në tonu mi jemi. Dërko, Ori, ledzo pak të parën, se kjo ishte shumë interesante. Do ta ledzoj, se nuk e dim se mi lini mua ishte më këto pikante. Këto pikante të cilat të regojnë se puna mbi 20 vjeç. Nuk është dhe aq mirë dhe besoj që nuk do hasim në kundërshtimin e kërkujt në këtë pjesë. Mirë do ishte mos punojmë shumë, por studimi thot. Se jenë e lodhë. Studimi thot, nga Instituti i Melbourne për kërkime sociale dhe ekonomike ka treguar pikërisht se memoria, intuita dhe kreativiteti ulen me kalimin e moshës 40 vjeç. Kapaciteti i trurit ton dhe mënyra e të menduarit nuk janë të përshtatshme për rarët e gjata pune, ndonse pak studimet e tjera thonë se jeta aktive fillon pas të 40-tave. Pra, ju mund dhe duhet të jeni aktiv, por jo domosdoshmërisht të punoni aq intensivisht sa më parë. Nëse jeni të detyruar të punoni rreth 30 orë në javë, pasi keni kaluar këtë kufi moshor, puna mund të rezultojë e dëmshme për shëndetin tuaj. Studimi në fjalë mori në shqyrtim të dhënat e një sondazhi të mëparshëm me 3.000 burra dhe 3.500 gra, të cilët u monitoruan për ritmin e të lexuarit për orë të gjata, të llogaritjes së shifrave, të memorizimit apo kreativitetit në situata të caktuara. Konkluzioni ishte pikërisht që një punë full time nuk është shumë e përshtatshme për këtë grup mosh. Që do thotë, mbas të 40-tave me gjithë eksperiencën që keni fituar deri në këtë mosh, bëni mirë të ulni orët e tuaja të punës, pasi besoj unë që do jetë e mjaftueshme edhe po të punoni më pak. Ne kemi një kishim më saktë një mikun ton Altinin, i cili ishte shumë shqetësuar për këtë pjesën. Tamam. Për mbi 40-ta që fillon një lloj lodhje, nuk bën mirë në përgjithësi. Po çfarë bësh do punosh? Sidomos kush e monitorët edhe. Monitorët. Monitorët, okay. Unë besoj që studimi referohet pikërisht asaj që ne edhe në studio kemi diskutuar herë pas here, pikërisht atyre, domethënë orëve të zgjatura të tepërta të kota në përzyra ku ti punon vetëm 4 orë dhe 4 orë të tjera në fakt nuk janë produktive dhe punojnë si të orë unë jam për të bërë banë punës në basë më shëtë jo banë, se atëherë fillon me të vërtet jeta normalisht ke bedur gjithë eksperiencen pyete më që me qa do jetosh 21 po do kem punuar dhe 20 vjetë do kem një të kotë edhe 10 vjetë ke nuk është si 10 vjetë kam si skëtur unë jam një teletapis se më shkin të njyra që dalin këshu si përjeqëm ok tani vim të kë vim të kë dëgjove po më në fund më hera parë që jemi njyra se së të lukë. Vim tek një diskutim i cili ku ja ka gjetë bota, tipit ja gjen Blerina bombaj të gjithë gjërat që shkojnë, që nuk shkojnë e fusin Facebook e dhe fillojnë histeria tipit ku bo kjo ose bo kjo, ja ka gjetur edhe teknologjisë. A e di ti që teknologjia në qenkër është raciste sipas Daily Mailit? U fut me telefonat e rinj smart që nga iPhone 10 deri tek këto që do të prodhojnë Samsungu tani, atë që quhet njohja e portretit për të hapë telefonin. Kishte plot nga ata të cilët si e provon. Si filmat CSI më duken me, kishte... me këto vjedhje që marrin gishtat, shtyrën. Kishte plot nga ata ori që thoshin se kishte teknologji e dështuar, pavarësisht se që në fillime ishte teknologji e dështuar. Sepse mendohej, siç kemi ne fingerprints, pra që ose shenjat e gishtrimve që hapim telefonat, tani tek telefonat e ri vetëm nëpërmjet njohjes portretit, pra sensorëve, telefoni mund të hapi ose mund të hapet për ta aktivizuar. Plot nga ata të cilët flinte i dashura. Në gjumë, ja vinë se telefonit e ftyra, hapi telefonit dhe shifnin, kontrolonin. Po Samir, kjo që nga shumë ide interesant. Po Samir, kjo është skandal. Se dhe... të pakten atë pjesën me gishta, që qërë s'kemi parë, me shumë me gishtin e këmbës. Ore, po them, kjo është skandal, sepse shumë nga ta që morën telefonat e rinë, kishin tek të arsye, thanë, në shpëtu nga gishtat, po tamam, dhe hapka dhe po tamam, në gjumë, me ftyrë, uptan. Por, më duket interesante, prap. Por, di gjokë. Unë nuk e di po e kanë futur në ndarje raciale edhe këtë punë. Pse? Sepse na del tani, sipas një studimi të Daily Mail, që njohësit ose sensorët teknologjik të telefonave punojnë kërkëshin më mirë me lëkurën e bardhë sesa me lëkurën e zezë. I, edhe këtë e kanë bërë?
E kuptove? Pra e kuptove. Si pas një kërkimi që kanë bërë atat Microsoftit dhe IBM-it, dhe natyrisht këtu kam përshtypjen që është luftë tregje, si ja fusin njëri tjetrin gjithkohës nga inati, nga inati, nga inati. Këto sistemet e njohjes së portretit funksionon ka shumë mirë tek çështja e ose funksionon shumë mirë tek ata që kanë lëkurën e bardhë. Dhe duhet bëni shumë kujdes. Po pse qesh me anë kur e thua? Sepse kshu i bie. Duhet bëni shumë kujdes kur të blini telefonat sa natyre, sepse me sa duket ende nuk është kolauduar sistemi. A kuptove? Bojkotojini deri në moment. Bojkotojini derisa të kolaudohet sistemi. Bojkotojini derisa të kolaudohet sistemi. Unë do flisja për diçka paq interesante, sepse më qëllon gjithmonë për kafshët dhe jam i lumtur për faktin, është ka një qenë. Me kastile. Me ndajmë. Dhe sektorin e kafshëve e mbuloi unë. Muam blini gjithmonë burrat. Bravo. Çfarë ka për burrat? Okej, okay, që ta dini se kush është fajtorin këtë mes. Kush i ndan? Kafshët, sektorin e kafshëve ja lë Islit. Sektorin e burrave 40 vjeçë sipër ja lë Ori. Nga që je vetë si robot pa ndjenja edhe merr çka ka teknologji më për vete, ndërkohë çka është ndjesi? Qëndron te ndjenjat. Ekzistojnë në botë vetëm 15 qenë të tillë. Njëri prej tyre për cilën do flasim quhet Quasimodo, edhe Quasimodo. Besoj, Quasimodo i them unë. Quasimodo. Nga italishtja. Quasimodo. Po Quasimodo është më thon Quasimodo. Okej, okay, hargu i triumfit vazhdo. Atëherë Quasimodo siç po thosha. Është një ndër qend më të famshëm të momentit. Ha, dhe ju e dini që në... Harku i triumfit. Harku i triumfit. Harku i triumfit. Një ndër qend më të famshëm të momentit, nëse bëhet fjalë për famë, ju e dini që ka të bëjë domosdoshmërisht me Facebook, Instagram, numëron 360,000 ndjekës, sepse është i veçantë. Si një rrushi. Është i veçantë. Ja po na ndjekin, po na shoqërojnë dhe pamë. Ai ka kurizmin pak më të shkurtër, edhe nga kjo besoj kuptoni që ka marrë edhe emrin se si quhet Quasimodo. Mirë, okay. Dhe është marrë si ka qenë ende klysh i vogël në second hand hounds, nëse thash mirë, një stre kafshësh në Minnesota, i lindur shumë ndryshe se qendë të tjerë, sepse ka shpinën më të shkurtër zakonisht dhe kjo ka bërë që të fitoj edhe zemrën shumë fasa, shumë i lezetshëm. Si si luan në parkun e lirave Quasimodo. Dhe ka 360,000 ndjekës, po thoshim, ai duket në fakt sikur i falenderon për shkak se ka këtë lloj anomali të vogël. Të letë jo shumë, duke sikur gjithë njerëzit që kujdesen për të i falenderojnë, qoftë me shikim apo qoftë edhe në mënyrën se si përkthehet apo edhe i lëpin në vende. Vetëm se ka një gjë, qeni që i afrohet do duhet patjetër quhet Esmeralda, po nuk quhet Esmeralda, Esmeralda. Esmeralda nuk sa i mirë që është. Nuk përmbushet fabula nëse nuk quhet Esmeralda që nushet që ofrohet. Cilja e qenushëve në kontaktin e tyre të parë me borën është fantastike, nuk e di nëse keni parë këto videot që qarkullën në Instagram ose në Facebook. Me borën? Po, po, në kontaktin e parë ka një sjellje fantastike. Sa kam bërë fare, kur? Do e bëra. Vjen re, morë që për një shtu, me që përën ju gjithë, qarë vini re? Ti e cilit e teletabis i ti, po, Lala, kush është i kuqin? Në më ke di. Ta gjenë pak. Ma gjenë, të luta. Po më gjenë të zërin që ta bëjë fiks pas taj teletabisin. Edhe më pas pak do të vinë tre vajzat cilat janë... Do të shtojemi në studio. Pjesë profesioniste e ligës, po aqë profesionalet futbolit. Nuk është hera par që shihni në ekran vajzat që luajnë futbol, por është hera par që shihni vajzat të cilat më mirë se përfajsojnë ekipin ton kombëtar të futbolit, njëra prej tyre. Do të shihni... Dhe i kemi nxjerrë nga stërvitja, sepse janë aktualisht në grumbullim. Por do të shihni vetëm pas pak njërën prej tyre e cila rekruton vajza tjera për t'i futur në futbol. Dëgjoni tani, kjo është Anne Marie me Marshmallow, kjo quhet Friends. Okay, jemi në Sydney, në Australi. Jemi në Sydney. Jemi në Sydney, në Australi. Dëgjoni që jemi në Tiranë. Jemi në Sydney, në Australi. Ajo quhet Lorraine Pell, është 66 vjeç. Okay. Dhe çfarë bën një Lorraine Pell në Australi? Thjesht luan futboll. Është gjyshja në ligën profesioniste të moshuarave dhe vazhdon të jetë numri 1 kampionja e në moshën e saj pra tek 60 vjeçare dhe lart e pathyeshme. Është pjesë e Rangers Soccer Club në Australi. Edhe vazhdon të luaj pa asnjë lloj problemi kur ka bërë një set fotografik ose e kanë xhiruar, ka qenë një vit përpara diku tek 65 vjeç dhe mbi të gjitha nuk e kishte asnjë lloj problemi që të mblidhte edhe vajza
që janë, okej, okay, tek të 22, 23, 24, 25 vjeç, dhe po aq të bëhej pjesë me të njëjtat fuqi, me të njëjtin devocion për kushtim në fushën e blerë si ato. Mhm. Sa vjeç ishte kjo? 65 pra dëgjon. 66 tani. E dëgjova 8 herë dhe nuk e fiksova, nuk ma refuzon truri. Dhe njëherë sa ishte? Okej. Okay, 65 i vrapon si çmendur në fushë. Unë sot diem fiks në mesin tuaj. Hajde më këtu të kap se delet vetëm në plan. Del vetëm një dorë. Si jeni çuna mirë? Mirë, si jeni? Tani mirë. Ne përball kemi tre vajza, të cilat nëse njëra prej tyre do të shkojë 65-66 vjeç edhe do të Nëse do shkoj? Një sekond, nëse do të shkoj. Po, në futboll, pra në futboll. Dëgjoj deri. What? Nëse do të shkoj 65-66 vjeç dhe do të vazhdoj të merret me futboll, ja dhe këtu përmbyll dhe fjalia, ti arrin të kuptosh që nuk do të jetë vetëm kjo Lorraine Pell nga ja. Në Australië do kemi shqiptarën ton, po. E vajza u bofshi nga 100 vjeç. Po pra, po këtë thoni më. Si jeni zgjuar sot, besoj që zgjimi herët nuk është në një çudi e madhe për ju. Apo jo. Jo, ose është asnjë çudi e madhe sepse e kemi zakon të zgjohemi mëngjes. Herët në mëngjes. Herët sa mi të sy me çaur. Orën 5:36 un jam e zgjume. Po di, nisim më njëherë me stërvitje, domethën keni këtë programin tuaj. Nisim më njëherë me ushqimin radh par sepse pa ushqim nuk ke as forcë për të luajtur. Çfarë hani ju? Tërshër dhe ju. Mëngjes, zakonisht çdo sportist do të hajë 2 vezë zira. I gotë qumësht edhe 2 feta bukë me gjalp ose me reçel. Okej. Okay. Po ti je ishte menuja e ka ndryshuar menuja mi goca është futranaja. Sa i çit tranaj çit tërshër ja. Se sa zbres të shkallët kam marrur. Ej, ti prezantojmë atëherë ajo që hatë bukë me reçel është sy me lulaj, është futbollist, është mes fushore e majt. Një ekipit Kino Studios, dy e ekipit kontare stont vajzave. Dhe Tirana kishte tre ekipa, apo jo? Kino Studio, Dajti dhe Tirana. Esmeralda Noka është portiere, Esmeralda është ekipit Kino Studios, mirëmëngjes Esmeralda. Mirëmëngjes. Dhe përveç Esmeraldës kemi dhe Zamira Tabakun, është futbolliste, është mesfushore krahu dhe mbrojtëse te Kino Studio. Pra këto janë goca Kino Studio. Ja ke idenë se çfarë po thënë sensin e di nga futbolli mesfushor krahu. Desh ashtu edhe diçka. Përveç ekipit Kino Studios, Esmeralda është pjesë e ekipit kombëtar U19 me femra. U19. Okej. Tani do duhet që ta ndani këtë mikrofonin bashkë, ta provoni pak dyja. Cime ndërkohë ti rri aty. Vazhdojmë ngelemi tek rutina. Për kuriozitet, kur ne jemi taku herën e fundit dhe jemi taku bashkë me Orin tek ambasada amerikane me Cymen, Cymen më tha, dëgjoj, puna është që ka vajza që po shtohen në radhët e vajzave që duan të merren. Në më të ka një interes. Pra nuk është më tek ajo tabuja si shihni dhe filmi që vdes për Beckham. Ke parë sugjerat filmin britanik apo indian? Le të Beckham një frymëzim për të qenë pjesë e sportit, pse jo, apo jo? Normalisht. Ha? Sa vajza cyme janë shtuar të paktën dinin tënde kohët e fundit. Tani këto kohët e fundit tek ekipi jon janë shtuar rreth 15 vajza. Vetëm një kohor në brenda një viti. Shumë mirë, duket mirë. Po mirë, pyetja ime është nëse le të themi për futbollin e meshkujve jemi të qartë që ka ekipe që për moshat e vogla edhe pastaj vijnë deri te ekipet le themi më të rritura. Po për vajzat funksionon njësoj apo ato mund të vinë edhe thjesht nga shtëpia dhe pastaj e nisin stërvitjen që nga fillimi me ekipin. Duke qenë se në Shqipëri ka vetëm 6-7 vite. Duke qenë se në Shqipëri ka vetëm 6-7 vite krijim, ne kemi vetëm një ligë dhe nuk kemi me grup mosha zinxhir që mund të vinë U11, U13, U15. Jemi 12 ekipe, 11 ekipe në kampionatin tonë. Kështu që është vetëm një ligë, nuk ka pak fizikë. Ktu do vinë se s'bën ska kushtje. Ka goca të vogla sepse ka informacione nga klube të tjera. Edhe ke ekipi jon ka goca të vogla nga rreth 13-14 vjeç, por zhvillojnë ndeshje kampionati me ekipe djemsh. Marrin pjesë në ekipet e U11, vajzat mund të jenë 13-14, kurse çunat janë 10 vjeç. Ktu habita un kur më tregonte Cymia që tani në një moshë që është kjo moshë adoleshencës bëhen bashkë, po përzihen bashkë. Në një sens ti kupton që a nuk do duhet që ishin një lloj ndarje që kur ishin të vegjël.
por u bukan servitë lashtë. Regullat e futbolit lejon që femrat luin me djem deri në moshën 15 vjeç. Një ndër këto që ka luajt me djem edhe akoma vazhdon të luajë është Esmeralda. Domethënë ti bën zborin. Jo, edhe desha të pyes me të vërtetë. Domethënë nëse gjithmonë është diskutuar që vajzat kanë këtë deri rreth moshës 15 vjeç, ka një zhvillim deri diku një çik më parakalues karshidembe. Sa më vëllet e parakalues. E, mos të tash aman. Diplomatikisht korrekt. Më parakalo. A rezulton kjo edhe në fush? Keni ju më shumë fitore ose performancë më të mirë se ata? Flasim deri në këtë moment. Ka mundësi që mund të jemi edhe më të fortë se çunat. Se s'kemi çunat që të thon të kundër, dhe shumë. Ja, pra jeni ju dy, i kemi me fakte, sa mund edhe trajnerat thonë që vajzat kanë forcë më shumë se çunat në disa. Ka raste të vajzave se përmendëm që në një harkon kohë për një vit i ka patur 15 afrimje të reja të vajzave që duan të luajnë. Ka shpesh largime që e nisin me vrutë, por pastaj përfundojnë modele e zëm. Rrugës për shumë dhe si është raporti i vajzave që e lënë futbolin? Dhe që bënë modele. Dhe që bënë modele ose avokate. Ka raste të tjera, por mund tjetë dhe fakti që kanë shkollën bas dite. Okay. Nuk është se duke parë që sportin në Shqipëri është në hapat e parë. Okay. Ketë... A di pse ju thirrëm, ne kam përshtypjen që mund të jemi në një situatë ku shumë vajza si ju mund keni dëshirë shumë të madhe për të përfshirë në futboll. Edhe përveç një mentaliteti që të ka babaçun edhe të çon për të luajt futboll, ka dhe një mentalitet tjetër që vjen një mosh që ndoshta vajza do duhet mbledhen më shumë tek shkolla dhe tek karriera tjetër sesa tek dhe ju besoj e ndjeni këtë. Mos vrapojmë pas topit. Por këtë do ta flasim vetëm pas pak. Ka publicitet. Ka publicitet që ndronë. O goca, çfarë këngë është dëgjoni? Dëgjoni tipit Flori, me Noise. Ska si problem, pa edhe Noise, okay. Jeri i Çingila. Se ne përqeshim, bardheshile, bardheshile. Me shilesh vesh. Bardheshile. Edhe çfarë fjala? Çfarë muzikë dëgjoni para stërvitjes për qef? Para stërvitjes, muzikë qet. E qet. Mozart diçka. Kam çfarë muzikë dëgjoni? Popullorik. Muzikë qet popullore. Jo, jo, muzikë qet. E maksimum është përthenim për asem popullore. Esmeralda ti e morën vesh që digjojë Noizi. Nërko ti zam njëra. Ti zamu, qëfar digjojë? Zam popullore. Popullore që më stalesh. Unë jam ka mëzeqeja dhe normal që popullore ka popullore. Ne vum Florin me dhurata dorën me idenë që do i pëlqen te goca futbolli se këto na dalë te Libaka. Te do Libaka. Bashkëjar pak jo. Ja to çokur themi. Mi që afër vajza. Tani tek regjimi stërvitor. Ju pyetëm pak më parë për gjithë ngarkesën. Ti po na tregoje që ka vajza që vin. Po arrin të kuptosh se sa ka nga ato që e nisin dhe e lën. Presioni i familjes për të mos ta vazhduar karrierën sepse mund të kenë o impenjimet me shkollën ose karriera të projektuara vetë në kokën e tyre ose nga familja. Ndonjëherë bie dhe dashuri duan ndjekin të dashur zemrën. Në një sens e bëjnë që ta lënë. 20% ka shumë goca që e kalon stërvitjen për arsye shkolle ose diçka. Rrethanesh. Po çfarë ndodh në momentin që e krijohet ekipi dhe Befasti kupton që vazhdimisht ka karrierë, karrierë. Po çfarë themi, ka ulje dhe ngritje, gjithsesi çdo ekip ka ulje dhe ngritje. Do të thonë të tipit ka ikur dikush që ka qenë shumë element thelbësor për ekipin edhe ndoshta është ndier apo ju thoni që gjithsesi nuk ke çfarë i bën se kur kushtet po, janë këto. Po zakonisht nëse lum grup nuk ndihet mungesa një lojtari të mirë. Megjithatë mos përqendrohemi te ikjet themun. Ndërkohë situata si është? Po ikin. Jo. Jo, ka shumë pak, unë thash 10% mund të ketë ikjen. A është më mirë, a është mirë për ju që jeni aty, a i keni gjitha kushtet, a është kjo një e ardhme që e shihni deri diku të mundur? Themi, duke e ditur që s'kemi sponsorizime as i gjë, përveç presidentit të klubit që e ka ekip privat, nuk na mungon as i gjë. Por nuk e, kushtje... do me thënë, keni vetëm një mundësi, le temi, të ardhurash financiare, ajsa për të mbajtur gjallë... Atë pasionin të pasionin. Ne kemi për atë sport. Mm-hmm. Po pëse është vlasë një avën parë? Gjithkohon? Kampion një e vetëme? Po sepse këshu rjedhën gjarat. Sepse ma morin qik vëmëndje me qënëse me ekipin në vlasë se kam pak me qefë këshu si gusë shkodranë që ja. Edhe thashore pëse? Se përgjithisht Tirana. Po sepse... Nëse Vllaznia do kishte vetëm lojtarë shqiptare, atëherë nuk do ishte aty ku është sot. Po çka ka? Çka do të kanë nga kanë lojtarë nga Malizi, bëjnë vlerë çdo vit. A që kanë mirë ato? Pas kanë. Që kanë mirë sepse përderisa merr pjesë në Champions League keni fare të ardhurë.
realisht duhet marrin dy vende, vendi i parë në Champions League dhe vendi i dytë që jemi ne në Europa League. Realisht nuk ndodh në Shqipëri. Nëse do të kishte ndodhur. Okay. Atëherë do të kishit një mundësi më shumë. Ndërkohë ju aktualisht jeni në kampionat apo jo? Po, jemi në kampionat, jemi nën kampion, jemi vendin e dytë. Edhe kur bëhet ndeshja finale? Të dielën ne kemi ndeshjen në gjysmëfinalen e kupës me Vllaznin. Ah, Vllaznia prapë. Ose Ronaldo, ngjelim një çik te kjo puna Portës. Mund kishe qen çfarë do lloj lojtare në fush, po ti zgjodhe me nit në Port. Për çfarë syje? Që në fillim e kam pas pëlqej, që ditën e parë që kam shumë stërvitje, jam fut në Port. Se për to e televizija apo? Po, këtë herë sa herë të jam thyer durrët. Po, nxiri duart, nxiri duart i shojnë. Hapi. Të jam thyer me realisht? Po. Ka pas thyer apo dëmtime? Krisje. Tashmë. Dhe vazhdon rrim Port. Normal. Bravo. Pra, Esmeralda, edhe njëherë ty të ka pëlqyer Porta që në fillim, po kam përshtypjen që si edhe vajzat e tjera që kanë nga një futbollist preferum, ti e ke një portier të preferum. Kush është? Noja. Edhe Berisha. Njishi, edhe Berisha. Berisha patjetër. Po këta familje Strakosha apo i përjashtove? Po është brez pak. Po ndoshta ajo nuk e njeh dash mirë. Ne e njohim Strakosha for life. Foto Strakosha, Thomas Strakosha. Po pse mi bufon që është Njishi? Legenda. Unë si Juventine vogël që kam qenë gjithmonë, Buffonin e kam para aktin. Çfarë ishte ky Neuer? Neuer. Si mund ta kesh parë? Edhe dhe sigurisht që një Buffonin dhe Dida ka qenë. Po çfarë ishte Dida? Nelson Dida i Milanit. Nelson Dida. Domethënë ata të dy kishin konkurrencë shumë të fortë. Ndërkohë, kush janë gocat më të mira në futbollin e vajzave? Kush hahet kokë në kokë, tipit që për shembull top i art, si më thonë. Tipit vajzave. Kush është në futbollin tonë të vajzave, Messi dhe Ronaldo? Messi e ti cyme, kush është? Jo, si po kush janë, nëse ne i përmendim me emra, pra kush janë dy më të mirat? Dy më të mirat janë Megi Doçi, që është lojtari i Vllaznisë, por është rrit në akademinë ku jemi ne. Okej. Edhe s'mund të flas tjetër. Një vetëm një. Edhe ti ta thot dikush tjetër. S'mund flas tjetër jam. Për Megin me sa duket janë të gjithë në një mendje, nuk ka kontestime. Për të tjerat nuk kanë gjë. Ajo shquhet për forcë, edhe goditja. Goditja po. Sulmosa ja luan. Është Sulmosa, Lumbani, është edhe pjesë e ekipit kontar. Okej. Vjet ka dalë gëlshënuese me 64 gola. Zama ka mendim tjetër më duket, se sikur edhe u mendua realisht për të kthyer një përgjigje të saktë. Ka shumë talente. Duke filluar ekipi jonë është një Esi Lufa aktualisht, një sulmuese shumë mirë dhe një ish lojtare kino studios Misoaro Begallo, edhe ajo prap lojtare shumë e mirë, është pallë tek ne gëlashënuese një vit. Plus ekipi jonë ka pas shpallë shumë gëlashënuese të tjera. Ambra Gjegji, historikisht ekipi jonë ka nxjerr gjithmonë gëlashënuesit. Bravo, dëgjoj, për të kuptuar më shumë, kur thoni që ka dalë në filan vit X gëlashënuese më mirë, për sa gola bëhet fjalë që shënojnë një vajzë për të parë të pak performancë? Afërsisht 45-50 kjo është. Megi Doçi ka shkuar në 64 gola vjet. Po Megi paska thyer fare. Po mirë, kaluan në mesin. A do një këngë për stërvitje goca? Kjo është rock, është e fort, nuk është tipa as Noizi, as Dula Vazora. Silly Baka. Jo. Por Jared Leto. Dëgjoni tani me 30 Seconds to Mars, kjo është Walk on Water, dhe kur të rikthehemi, vetëm pas pak, kemi dëshirë për të pyetur për kombëtaren, dhe me ty do të andaj më shumë për kombëtaren, se si është gjithë performanca jonë në nivel ndër kombëtar internacional, që ndroni jëtë. Walk on Water dhe sapo e pashtash unë me këtë shkojnë stërvitje vetë. Kjo është këngë që ju asë sugjeroj shkojnë këtë ju bajzën stërvitje. Sapo të gjuat 30 Seconds to Mars janë qargullim në tur këtë periud. Ndërsa, nuk do ju pyesim më për që këtë shkojnë në stërvitje se do na habisni prapë. Por, jeme përfaqësuesen shqiptare. Mund kishe pas një karrierë ndërkombëtare, ndërko zjedh luash me Kino Studio. Po aq Esmeralda, po pret që të lëvizi dhe të shkoj me një karrierë ndërkombëtare në Holland, po më thoshe pak më parë. Unë nuk e di çfarë do ndodhi me dy zamirën në të ardhmen, po le ta nisim me ty. Mund kishe zgjedh, kishe luajt jashtë me vajzat, pse këtu? Po sepse objektivi i parë ka qenë shkolla. Okej. Okay. Mbaroi shkollën, po
Do me thënë këtu mund të ndjekësh të dyja paralelisht, të sportin edhe shkollën. Çfarë shkolle ndjek ti? Unë kam mbaruar Institutin e Fizikulturës, masterin, tani aktualisht bëj një vit praktik të shkolla Alex Buda. Ai zysh fizikulturë, zysh fizikulturë, normal. Zysh fizikulturë, futbolliste, unë s'kam pas asnjëherë. Do të thënë kam pas zysh fizikulturë. S'kam pas zysh fare fizikulturë. Thjesht zysh fizikulturë. Gjithashtu që kam marrë Institutin e Fizikulturës dhe kaq. Jo, shumë mirë, shumë mirë. Po, a ke projektuar veten me një karrierë jashtë ndonjëherë? E kam projektuar dhe jam testu. E kam projektuar dhe jam testu, po aktualisht kam pas edhe shkollën edhe për arsye shkolla e kam ndërprerë. Ç'a thon prindrit? Kan qef që ti ikësh jashtë atërisht në Shqipëri? Prindrit duan më të mirën për mua. Aty ku ndjej vetëm më mirë, aty do rri. Okej. Okay. Ndërkohë, Esmeralda për ty. Holanda po të pret. Holanda po të pret, më trego pak të punën e Holandës, si është? Po të shi vart ku çojmë atje, nuk është se jena dhe aq. Ti do ta provosh, pra të kanë sill një ftesë fillimisht. Po, jam me ekipin kombëtar. Ekipi kombëtar i Shqipërisë merr pjesë në eliminatorët e botërorit në Holandë. Okej, okay, për ta saktësuar se ishte. Dhe ndërkohë, megjithëse mund të krijosh kontakte dhe të luash me një ekip. Mund të ketë agent. Normale, mund të ketë shumë menaxher atje që menaxher, po. Mund ta kërkoj. Ndërkohë, po për ty, si ndodhi zamë? Ha mi zamë, ndodhi me ty më. Unë e kam filluar çik vonë realisht sportin kur kam ardhur në Tiranë për faktin se vi nga një qytet e vogël Roskoveci dhe aty është mentaliteti një vajzë futbolliste çik si. Nuk kuptohet fare ç'është kjo. Ç'është kjo? Edhe kam kontaktuar me Cymen, se që fëmia aty që luani me çunat. Vazhdoj, kam mbaruar për fizioterapi dhe më shumë për qëndrimi kanë qenë tek pjesa e shkollës, kurse futbolli thjesht për pasion, për të plotësuar të ëndrrën e fëmijës. Domethënë ta ardhmë ti mund të jesh fizioterapiste e ekipit kombëtar, po, le të po, po, aty domethënë. Me një tarmë shumë shpesh. Po, shumë shpesh. Sa zhvarë Esmeralda për shkak të ketë njëri të besuar që i rregullon duart. Ne do të kemi bërë kështu. E goca ishte shumë kënaqësi që ju patëm program. Goza futbolliste si ju. Ne urojmë që të fitoni sa më shumë kupa, ndaj Faleminderit. Do mund të shtoj diçka tjetër? Vetëm reklamos jet. Falënderoj prindërit e mi që kanë bërë jashtëzakonisht një sakrificë shumë të madhe që unë të jem sot këtu ku jam. Okay. Falënderoj trajnerin tim Gzim Gjompala që më ka qëndruar si prind për tash 10 vite që jam këtu në Shqipëri. Edhe falenderoj gjitha gocat e Kino Studios, pa përjashtim. Gocat e Kino Studios. Pa përjashtim. Një falenderim dhe ju se mos ta bëni nëse keni. Falenderoj stafin e Kino Studios dhe në veçanti profesor Gzimin. Se ka ato që thotë çka Kino Studios është ekipi Kino Studios. Ti Zama. Gjithashtu përshëndes familjen time që është duke më ndjekur. Edhe ne përshëndesim. Një falënderim normal edhe për trajnerin sepse falati un jam këtu. Edhe a mund t'ia bësh Roskovecin me dorë tuaj? Patjetër. Shikoni ku jam, është pak po sigurt që nesër nuk do marrin gocat e ekipit kombinatit. Ne ka derbi, ka derbi. Kino Studio Derbi. Derbi. Kino Studio Derbi është derbi. Sidomos edhe Kino Studio Dajti është derbi familjar sepse Dajtën e ka drejtohen e drejtoni. Mi tani që mbaroi programi u derbi ose se kontrolla. Tani që është në fund. Ishte kënaqë si realisht. Ne kemi ardhur në fund programit duke uruar gjithëve që të keni një ditë mirë, një të martë mbar. Ju presim sërish nesër me orën 19:00. Ne po i kemi luajmë me portat vogla tani. E morët vesh si ishit versi Teletubbies. Po. Se u gjaku vjet një sekond. Se ka një orë që bën Google. Atëherë, ju përshëndesim, kalofshi mirë. Shihemi nesër me Pon, Lalën dhe Tinky Winky. Tinky Winky.